Me vlani dhe Albulina pak muaj më parë konfirmuan lidhjen e dashurisë. Dyshja ishin një nga çiftet më të komentuara në mediat rus, megjithatë historia e tyre ra në heshtje. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Lajmet për një ndarje të mundshme bën goxha zhurmë në rrjet. Albulina ka qenë e ftuar në privé ku ka zbuluar arsyen e ndarjes. Distanca duket se ka qenë arsyeja kryesore. Albulina u shpreh se njohja filloi për shkak të një bashkëpunimi dhe më pas vendosi t'i jepte një mundësi në aspektin personal. Ajo u shpreh se lidhja në distancë ishte sfiduese dhe si pasoi i dha në fund. Megjithatë këngëtarja gjatë gjithë kohës flet me respekt për të, por kjo nuk do të thotë se ata mbajnë komunikim pas ndarjes.